Organizata botërore e shëndetësisë ka cilësuar epidemi e heshtur, pasi kjo sëmundje merr më shumë jetë njerëzish se sida, tuberkulozi dhe malaria. Bëhet fjalë për insultin cerebral ose siç njihet goditjet në tru. 1 në 6 burra dhe 1 në 5 gra pëson një goditje të tillë që edhe nëse nuk është vdekjeprurëse, shkakton invaliditet. Për fat të keq, sëmundja nuk kursen asnjë moshë, përfshir edhe fëmijët. Shumë faktor rreziku të insulteve cerebrale janë më të pranishme në gratë se në burrat: hipertensioni arterial, fibrilacioni atrial, diabeti, migrena, obeziteti, depresioni. Kemi vështirësi në të folur, vështirësi në të kuptuar, vështirësi në artikulimin e fjalëve. Por sa i sëmurit të manifestojnë shenjë të tillë, duhet të merren masa për njerë që në radhë të parë, domethënë, të lajmërohet mjeku ose të lajmërohet urgjenca. Në momentin e goditjes, qarkullimi i gjakut në trurin e njeriut ndërpritet dhe qelizat vdesin për shkak të mungesës së oksigjenit. Sipas OBSH-s, çdo sekond një njeri në botë pëson goditje në tru.